Teatri Aleksandër Moisiu sot mbush 68 vjeç. Kjo ditë është e veçantë për të gjithë aktorët që kanë interpretuar në skenën e tij dhe kanë marrë duartrokitje të publikut. Emocionet nuk I mungojnë as skenaristëve, regjisorëve dhe të gjithë atyre që kanë punuar në këtë institucion të artit dhe kulturës. Historia e këtij teatri nisi në 11 janar të vitit 1953, e ndërtuar nga puna e jashtëzakonshme e një sër personalitetesh individuale: aktorësh, regjisorësh, dramaturgësh, skenografësh, kompozitorësh e po aq, edhe një stafi të tërë teknik. Falënderimet e mirënjohja shkon sot për të gjithë artistët e teatrit Aleksandër Moisiu që u duartrokitën jo vetëm në skenën e tij, por edhe në ato kombëtare dhe ndërkombëtare. Në këtë ditë të shënuar për të gjithë artistët, do të jepet online komedia e William Shakespeare ëndra një natë vere. 68 vite histori suksesi që do të pasohen nga të tjerë të panumër. Jetë gjatë teatrit Aleksandër Moisiu. Fitoj nga rasti, të uroj me gjithë zemër për vjetorin e teatrit Aleksandër Moisiu. Në këtë përvjetor të 68 të krijimit të teatrit, kam kënaqësi të kujtoj gjithë kolegët e mi që nuk janë më. Të uroj kolegët e mi që janë sot aktiv në këtë teatr. 68 vite janë shumë dhe janë dhe patë. Teatri është një magji. Teatri është një mrekulli. Binjaku im i madh, gjë të cilën kam qejf ta përsëris vazhdimisht, dhe për ata që nuk e dinë, sepse edhe unë vetë mbas disa ditësh festoj 68 vjetorin së bashku me vllain tim. Dhe sot, në 68 vjetorin e teatrit Aleksandër Moisiu, unë uroj kështu: tunja tjeta, tempulli im.